Pothuajse ashtu si filloi fjala, me një stoi brit më shebroritjesh. Fort të mëdhaja të ushtarëve, ashtu edhe mbaroi, dhe menjëherë, drejt nga mbledhja u lëshuan mbi armikun që po vraponte me një vrull, jo më të pakët për t'u dalë përpara. Ushtria jon ishte ndarë me dy krah, nga të cilët njërin e mbajti Muzaka, i quajtur e Angjelinës. Tjetrin, Gjuri Xhevladeni, Skënderbeu, si zakonisht mbajti qendrën. Këtu radhët e ushtrisë ishin të përforcuara me trupat e shtetarëve dhe me disa kalorës prej Italie, kurse nëpër krahët përpara ishin vendosur shigjetarët dhe agrepat bashkë me ushtarët e tjerë të këtij lloji. Dhe kështu, këmbësoria dhe kalorësia u ndasi rreth flamujve për sulmet e para, si nëpër radhën më të fundit për ndihmë të zakonshme rezervë dhe për çdo të papritur të fatit. Mojsiu formoi vetëm një front në gjerësi, duke vendosur pranë flamujve dhe përballë armikut, pothuaj 4000 nga të vetët. Po aq mijë ai vendosi prapa, kurse pranë tyre vendosi trupat e burrave më të zgjedhur dhe gjithë mafisnikët, të cilët do të pengonin me gjoksin e vet frikamanët që tu ambathnin dhe do të vinin në ndihmë të lodhurve e do të frenonin tërbimin e armikut. Duke u dhënë kohë ndihmës me rezervë dhe vetë Mojsiut, vendi i qëndrimit të cilit nuk ndodhej larg, qoftë për të sulmuar kundërshtarin apo ta sjellë në rast nevoje gjendjen në vend, qoftë për të menduar në rast rreziku për ikje. Mojsiu në pjesën më të madhe e rrethonin kalorës prej racë e periote dhe me fuqitë e tyre, ai e kishte formuar krahun e vet, sepse duke patur gjuhë dhe zakon më të njohura me ta, mund të jepte dhe të merrte mendime më të përshtatura. Por shumë prej tyre, ai kishte caktuar edhe kapetan trupash, dhe I kishte ngarkuar me detyra të ndryshme në atë betejë, pa gjetur kundërshtim nga të tjerë, të cilëve s'u vinte mirë që Mojsiu që dhënë fuqi e plot nga Tirana. Më në fund, ata që ishin vendosur në vit të parë, u lëshuan me zjarr më të madh nga të dy anët për të përndeshur. Por tanët i ndrydhënin fort dhe prandaj radhët e para armike po shtyheshin e po të rigjeshin dal nga dal. Shokut I kërcënonin dhe I thërritin të ktheheshin prapa, por më kot, sepse kuaj e burra të tmeruar nga frika e pazakonshme që u hyrin, sidomos prej dy fekëve me të cilët I goditnin, po kërkonin prap çadrat duke u përplasur kudo për te. Kështu tanët e përqendruan tërpeshën e tyre mbi vijën e mezit, duke I shkaktuar sa frikë aq edhe rrezik. Mojsiu që sriti gjekun mbi qetë, spushonte së vrapuari me kalë, pa e përfillur as pak rrezikun e jetës, herë në një vend, herë në një tjetër. Duke u dhënë me fjalën e vepra burrave zemrën, duke përtëritur në shumë vende, me praninë e tij për leshin, duke më këmbur radhët e prishura. Radha e dytë për shkak të forcës së burrave të vendosur. Prapa saj bërroje, s'qe shpërndar as shtyr akoma nga vendi. Megjithatë, atë po e linin fuqitë dhe zemra, se Skënderbeu sulmonte pa prerë dhe tanëve po hapej rruga për vijën e fundit dhe të mbarimit të vetë betejës. Atëherë Mojsiu, pa pritur më gjatë, duke vënë përpara flamurtarin që kishte pranë, vrapoi atje me gjithë forcën më të madhe dhe u bëri tanëve fitoren pak më të përgjakur, por jo më të pasigurt, sepse forcat e tjera që kishte pas Skënderbeu dhe të dy krahët u derdhën atëherë dhe I rrethuan luftonjësit gati nga çdo anë. Për ata që u ambathën, askush nuk u mendonte më, ndërsa vetë Mojsiu mori aratin, ky me gjithse humbje të madhe, e gozhdoi për një kohë kundërshtarin me qendresën e vet të retë, dhe në të djathtën e palodhur, kur pas Skënderbeun që po I tuaj, zbugjoi, gjekundi të mbërthehej me të, përkundrazi, ai largoi dhe sa më shumë që kishte mundësi syrit dhe përleshjes me të. Por në anën tjetër, shtynte e idhte kundër tij gjithë forcat dhe ajkën e të vetëve, me shpresë se mos kishte mënyrë ta rrezonte pa e rrezikuar vetë, sepse pa rënë ai, s'kishte si të mbinte as mbretëria armë. Tanët të dhënë me mishe me shpirt mbas turqive. Nuk I hodhën syt kapetanit, veçse pasi zhdukën krejt trupat e vijës së parë, dhe pasi thyen ato të së dytës, duke zënë shumë flamuj dhe duke vrarë disa kapetan të ushtrisë, të cilëve si zakonisht
Vigjelio u shkoi në hesht kokat dhe kështu u shtiu një frikë fort të madhe të tjerë. Me gjithë këtë, askush nuk po shikonte që Mojsiu të kujtoi për të ikur. Para se të shikonte, kapetani sprovuar krahët e vet të zhveshur, ka çdo ndim dhe fatin e luftës të pandrejshme. Përkundrazi, duke grumbulluar të zjarë rreth vetes, ata që po britnin të shpërndarë, dhe duke u gërthitur për plagështinë e tyre, ja për të rinë të kundërshtarit djersën në çdo hap dhe ja bënte të dyshimt, duke zgjatur përfundimin e fitores.